Jo, as mu nuk më dok. Edhe ajo, edhe pjesa që nuk u përmen e Shkurtës, që i ka thonë një degjenerim. As ajo nuk doli në klip. Unë Shkurtën s'me kuptoj çka ka ajo në. Me ty? Po. Pse, prap ndodhi në sanan? Po, gjithmonë këcenën mu, nuk e di, do më thonë, e më ka arrë shumë keq, ma ka dredhu llafin, ti më ki thonë mu pena një, që tu i konë edhe ty të kom thonë, zënë, në që të ka pengu, këshu mytë me ma thonë që aty për që aty. Qa? Ka thonë? Se tha, jo më ka sha, thash nuk kom sha, thash, se tha, i kom thonë pena, edhe me ma Çka është pena? Është me jam do njerëz që rrinë qështu adin. Ah, Që si edhe të më qashtu, po, e qashtu rrike. Edhe, thank you. Edhe nuk e di, do më thonë, qysh ma ka dredha lafin, shumë e çuditshme si njeri, shumë. Po, a ja ke spjegu që i bjen ajo? Ajo e din çka i bjen, s'kam nevojë me Ah. spjegu. E çfarë Po gjuhë veç mundohet a din.